fletirit în vară. Dasmë të gocave, të të rajsale. Dasmë të ndër të keqen. Tapash, gogjat fejuar kishe. A ju gjatë ishte, me ato floket kaqorela kishe atë ditë. Që thua, mama, po kjo e ka vla. Po, kjo e ka vla. Po, nere, nere, se u të prova fare, pa. Pas ka plasur këte. Dhe ne mundohemi të bëjmë e shtrave. Ne, po ikim ne veti. Jo, po ikim se u prishim mua veti, po ikim ne. Po, jo, hajde, ordroni. Vini me shumëtim të shkuar. Olga të shkuar. Si jemi, Meli? Do të shkuar. Si jemi? Mirë? E po mirë se merë. Mirë se të gjithë. Mirë se merë. Se ju gjithë. Shati Olga, Melin gjithmonë e ka dashur. Po mbas asaj të mbrëmshmes në kanal, sot bëjnë be për kokë të saj. Rofsh, rofsh për fjallën e mirë, shokusal, por ajo puna e mbrëmshme, u rofeft. Moj ti, fut me do duar brënda, nuk e shkon që e për gjithë djersën? Po ti mora djallë, marrë ke vesh nga doktorata kështu? E po, kemi mësuar edhe ne diçka. Pastaj është mirë të di njëri. E, po si. Meli, sot në ora 6 kemi provat e estratës. Ba, qëta estratë, po që pashtë e smurë? Të pak të nësonte, mos dhe. Unë rofsh, mare sale. Lëre, sot mama jam, s'ka mas gjë. Ti ka që për s'ka mas gjë, thot. E për të erdi gjithë fshati, sot u qkullë këtu dhe erdi ta shikoj, s'ka mas gjë, thot. Bile, disa ka në dhe punën. Opa, na i ngulli ka i thunë. Ngre, buja, ti kime dhe. Dale, që shkaj e farbër një ka? Qa, qa, jo, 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 Tero, bine, rësë nëtë. Fërë, djallë, i ku sekretari? Po, miru pash. Si shumë të gjatë a i ka duart këj bojari. Si kam vënëre. Ma, si a ke vënëre, po, qefi, ta ka? Unë të kam thënë me bojari një e më që në shkollë, kam që në një klasë me vajzën e të rësë ti. Pasaj, që këti me të? Vjeni natë. Se është i mirë, po... Që dojë se vjen një flamosur transferim? E po deri sa ty të pëlqen? Jo, moj, ta ka qefi, e? I shikon qupat e botës. E pe shpresën, ja kishte bërë mëndjen qërqap gazetarit. Jo si ti, si e zonja të gjesh një të saktë. Aha, me dhe ti. Të dashuroj? Qikur kështu ti, mama? Po, se me që më kujtove mua ti nejnë tombur. Po, unë them dashuri nga do të mirat, nga to që kam bërë dhe unë dikur. Ti ke bërë dashurit? Kam bërë sa ujë kam dzirë. Në fejes jo dhe ajtë, po në pas martese? Ajde, dashuri, ajde. Po ta është i ka ndryshuar kote, ta është i. Ta është i filojnë kënë fejes, ven pinë bire, ven për kënë i madhe. Gjenjë të sakë. Më thoni edhe mua. Edhe vini ato i mzatë në komitet, u nazatë në përgishtë, e bëj dashuri sa të lodhe shpalet flasin bota. Jo këtu. Dua që djali të mos ketë cene në biografi.